I Riuar Malfata, i cili dyshohet se aksidentoi për vdekje turiste ruse 15 vjeç kërë në Ksamil, ka marrë masën e sigurisë 45 ditë arrest në burg. Fata u sol në gjukat rreth orës 14:10 të SH-s dhe në seancën e mbajtur para gjyqtares në Evri e Duka, prokurori çështjes Lorenc Mërkuri kërkoi masën e sigurisë 45 ditë burg për të dyshuarin, pasi pritet ekspertiza e fijeve të flokut të gjetura në skafin e 31 vjeçarit. Fata i para trupi gjykues mohoi të jetë i përfshirë në këtë ngjarje. Sipas tij ai nuk ka dëgjuar asnjë zhurmë apo përplasje gjatë kohës që ka qenë në det, pasi në qoftë se do të kishte dëgjuar ndonjë përplasje do ta kishte ndihmuar të aksidentuarën. Pas seancës, avokati 31 vjeçarit Fataj Gjergji Meri shpjegoi argumentet ku mbështetet mbrojtja e klientit të tij. Që do hetohet gjithë mendaria dhe lëvizja e skafit të tij atë ditë, ku është i bindur se nuk është mjeti i tij që ka goditur të miturën ruse, por kërkojnë që jo vetëm skafi i tij, por dhe të gjitha mjetet e lundrimit të merren analizë dhe të shikohen plagët e lëna tek trupi i të dëmtuarës dhe përfundimisht i kërkoj gjykatës hetim të drejtë, hetim të sakt, i mbështetur në prova. Avokati i Merit theksoi se për këtë çështje duhet të pritet ekspertiza nga Tirana.